Përshëndetje, ladies and gentlemen, jam Juli dhe jemi gati për aventurën ton për të vajtur deri në Kosovë. Po mbyllim studion tani për momentin, shpejt e shpejt, tak, e mbyllim ditën, po mirë ta mbyllësh dytën, po mbyll se sa natën. Nisemi për Kosovë, vamos! Merci, merci, zuma, zuma! Stacioni parë është Lezhë, se do vemi të marrim një mikrofon. Erdhëm me afër Lezhës ta marrim. Hajde marr mikrofon. Alright, po e hapim mikrofonin. Ky do jetë mikrofoni. Do më po funksionoj, po bërë... Jo me fishe, duam me bluetooth, apo jo? Apo është fishit që vetë atje. Me këtë do flasim, edhe kur të flasim, ne do të dëgjohemi. Do themi ladies and gentlemen, e do të dëgjohemi deri atje. Alright, ladies and gentlemen, shpresoj të dëgjohem atje. Sa po bëm me mikrofon dhe ndolëm si profesionista. Hajde tani sa do vemi në Kosovë të bëjmë namin. U bëm me mikrofon. Shkon të akone dhe bareshën, që shi thot sa fjallë. Opa, ladies and gentlemen, duket si kur ka mërdur për në dasëm tani. O të narojë qupe parë, tjetër her me djallë.